casa belaya, bu casa sevdaya, çka dot voy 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 zmeti. Zemra dol me bla, për ty o voy voy, i thengot atë një kani. Po flasim për një shtet i cili ka dal prej luftës, ku numri i psikologëve ka mujt me u numru në gishtat e një shuplake. E kurani zët, atyre pësi i ka ndo fetë luftën? Ose ti me shku në sesh dhe mu falë... Me bi në sesh dhe burë, me bi në sesh dhe, qka do me thonë sesh dhe? Edhe me falë shku rani. Po në du me thonë që një zët në si ofë. Ti a jenë gjendje me shku në kish me puth, zojnë e bekune, krishtin, fërgurat... Kretë pa, kretë. Dhe ta pysë të johëzën. Do, dhe lëmi në shku, vahta dhe të rrimë, bro. Po, jo, jo, ma, po, po, pak, nuk. O, bo, ora njëtë notës, vëqë kur t'ka orë në zonë. O, fa kërkelon me duqa, repite me kumbira. Shpia kur t'nisët, nisët pi temelit. Po. Dhe kur t'prishet, prishet pe i kulmit. Po. Kështë që mjeshtit do t'me ditë edhe me prishe me ndresh. Normal që komunikoj me ata shpirtat. E mirë, me të mirë, na i thonë të mirë, si thonë, ju i thonë i dreqë. Pra nuk është dukuri e fenomen, por është qenje reale shpirtrore. Që egzistojnë? Egzistojnë, egzistojnë satanaj, shefi apo gazda i gjithë demonve. Feja islame e ndalën me punu me e gjinë. Qofshin të mirë, qofshin të këqirë. Ata jenë e gjinë. Oshë një popullë... Ti po thu që dresi si mirë, si i kështë dresë. Dresi e përë. Si e që të shakë, rrë që aty shkojnë ajo sholja. Ta shotja, po vjenë ma hek sëta se së mbetur e jeren. A i tha mburg i e këtu, po dhe bashkë që jë mburg nuk i marrë në vecej, po i marrë në mburg, ti apën. Menë së mërësh mi prek, njëri ju as i den, as shiren, as qepin, as erën, as rrimë, nuk preket, por janë. Jo, prek e mund dë shurrimën. Prek e vishë të kesh. Po. Po karallak, haraq, fajde, dalavere, mashtrime. Edhe nam ju hypë në kryk, ti popli, ku po jesëm nam? Ku po jetë popli? Me Turk 500 vjetë, me Shka 100 vjetë, edhe me manipulanta që 15 vjetë, ku kë popull, ku? Po që më ndimon shumë, edhe nuk është problemi se nëse dikush ka një besim të madhë, besonë në Zotë, me shku të Hoxha edhe me thonë, qyre, ta shurë e të koma në dorë, edhe i len krejt i la që të unë e kome të shmoshë. Ajo është një krim shumë i madhë. Ha! Mini ishë ranë kurthë. Thash, pa nuk e kumë qitë për ty, bre, djallë, bre, qa ke bokë shtu anë i naknena, i s'më isha, minë zonat, farmiza, zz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 
shumë nervore, fillën mas pari të bëjë analizat e mjeku, dhe kështu nuk gjen zgjidhje. Monohet rëfehet, shkon të të hoxha, që t'i fryn me kuran, dhe atë nuk gjen zgjidhje, monohet shkojnë edhe në prift, ose të kisha, dhe kështu njeri u i që ndurt, dhe hupat shpresen, dhe të one vjen e trokederen, dhe baba këto e kryn këtë punë. Pak, pështak, tash, a...